Nihani ka që rëndë përjetoi vdekjen e babait të saj, e zbehtë dhe e lodhur. Nesliana Tagul mund të ketë një jetë të qetë financiarisht, që i mundëson asaj të jetoj në luks. Mirë po vdekja e babait të saj ishte ajo që e ka tronditur atë. Ceremonia e varimit nuk mund të shpëton të medjave. Disa pamje janë raportuar nga vendi ngjarjes ku shihet edhe Nelsiani e cila duket mjaft e lodhur. Ajo në krah kishte burin e saj, i cili e ngushëlloi dhe për asnjë çast nuk e ka lënë vetë.